Dhe një shprehi tjetër po thua që nësë është të njëtës kategori, është edhe, me që jemi në stinën e vjerës, dhe mos këta është gogja më theksuar në këtë bajram, është vizita ose dalja jashtë vendit, frekuentimi pushime verore e, me theks të veçan deti në ditën e bajramit, qovë të dytën, të tretën, ose edhe në të parën, nga që marim pushim nga puna, themi shtë, dhe e shfrytëzojnë këta për sa është kjo. Po kjo kret rrjedh prej padituris, kret rrjedh prej ignorancës e njerëzit e kanë lidhje me këtë fest. Ajo që e bojnë këta njerëz është largim prej Allahut, ju afrim tek Allahu. Nuk lejohet absolutisht që në ditë të bajramit të bëhen këto gjëra. Në për shkak të padituris njerëzve, sikur në bajramin e kaluar mos gabosh ai ishte kur u anku dikush tha në gërmi tha sport sot njerëz. Po sot kanë fesë musliman, nuk dalin musliman fesë me shëtit në Gërmi ose dikon një park tjetër qytetit. Dhe më thonë, aje shka i dalan musliman të në fesët e tyne. Për i gamë vjerës e më ka thonë, e ja u kom lonë dy festa, që da ti mjaftojnë për shfar do festa e tjetër. Nuk kemi nevoj për festa tjera, dy herë në vetë është e mjaftushme. Dhe musliman të festojnë pas një suksesi që ata arrinë. Ja gjërojnë 30 ditë Ramazan, pas taj festojnë, e kanë bajramin e fitrit. Pastaj kryen ibadete adhurime ndaj Allahut në mujt në ditët e Tetul Hexhes, kryen haxh, kryen punë të mira, prejnë kurban për Allahun, dhe për këtë festojnë, kanë fest. Ndërsa muslimani është i mençur, është dallohet me mençuri, nuk bën punë cilat të pinë dash me mendjen e shëndosh, me atë natyrshmërinë e shëndosh të njeriu. E kjo bie në kundërshtim me natyrshmërinë e njeriu. Do të thonë, në kohën kur muslimanët duhet të jenë bashkuar, duhet të dalin me shumicë në vendet e namazit, duhet festojnë, duhet të mbajnë lidhje farefisnore. Kjo është shumë më e rëndësishme. Gjatë cilën e kemi neglizhu gjithsesi prej nesh sot. Në lidhja farefisnore është shumë më e rëndësishme se sa shumë punë tjera që njerëzit sot i konsiderojnë të rëndësishme. Saqë Allah subhanahu wa taala i është drejtu lidhjes farefisnore. I thotë, a je i kënaqur që ai që të shkëput ty ose të prenë ty, edhe unë më shkëput lidhet me ta. Është diçka e madhe. Mbajtja lidhje farefisnore ndikon edhe te risku i njeriu, ndikon edhe te harmonia e njeriu. Madje edhe njerëzit që merren me shëndetin me dorë, njerëzve e kanë këshillu për këta, për njerëzit që kanë probleme të shpeshta me gjendje depresive, ankthe, gjëra të tilla, e kanë preferuar si një prej shkaqeve të cilat ndihmojnë në përmirësimin edhe të disponimit të njeriu, është mbajtja e lidhjeve farefisnore. E Allah ka përmend ajete e kërcënuese për këtë gjë. Pra kjo të realizohet bashkimi i muslimanëve, mbajtja e lidhjeve farefisnore, e këto gjëra. E jo shkumja ndeti, harxhimi i parave kët, edhe bëmja gjunohave të ndryshme atje në këto kohë kaq të mira për muslimanët. Allahu din më së miri. Pa. Allahu shpobleft.